veni, vini, vini. Mjafton të ndjekësh një autoambulancë për disa minuta në Tiranë dhe mund të kuptosh pse njerëzit këtu thonë se më shpejt mbërrin shërbimi funeral se sa ai i urgjencës. Vonesat përbëjnë një nga problemet kronike të një shërbimi urgjence, që nuk arrin të përballoj fluksin e madh për shkak të rritjes së popullsisë në qytet. Për sa i përket pjesës tjetër, nëse progresi i një vendi matet edhe mbi bazën e kapacitetit që ka për të përballuar urgjencat shëndetësore, Shqipëria atëherë është shumë vite larg. Gjithsesi, ka edhe përjashtime, dhe do ta shohim. Questa sera a Venevi di Vinci, il pronto soccorso ha bisogno di soccorso. Fatkeqësit, aksidentet dhe sëmundjet e papritura janë pjesë e jetës tonë. Të parët që lajmërohen janë mjekët e urgjencës. Numrat 112 dhe 127 janë të disponueshëm 24 orë. Por sistemi urgjencës mjekësore ka arritur në limitin e kapaciteteve të tij përballuese. Mjekët e urgjencës së Tiranës nuk konsiderohen më thjesht bluzat e bardha, por heronjtë e vërtet të sëpërditshmes që në kushte të vështira vrapojnë nga Shëngjergji deri në Vorë, në përpjekje për të shpëtuar jetë njerëzish. Vështirësitë që hasin në punën e tyre nuk kanë të sosur. Pikë së pari, argjohet shumë kohë për të shkuar në destinacion. Jo se nuk është gatishmëria, por është vonesa në trafik. Kjo ndodh sepse janë bërë shumë ndërtime, Tirana është shtrirë shumë gjeografikisht, dhe nga ana tjetër është shtuar dhe shumë popullsia. Megjithatë, për sa i përket popullsisë, neve jemi munduar dhe jemi përgjigjur thirrjeve për ndihmë mjekësore. Por është kjo koha është çik e zgjatur për arsye të pengesave të ndryshme. Edhe ndërtimet janë jo me plan, edhe rrugët janë të bllokuara pjesë-pjesë. Pengesë është edhe mungesa e adresave. Qofse ta themi kështu sepse janë ndërtime të reja, pa emra rrugësh, pa adresa të sakta. Por të fajsosh trafikun për të justifikuar problemet e urgjencës do të ishte sikur t'ia vije fajin meteorologut nëse shiu nuk pushon së rëmi. Në realitet, në krahasim me vendet e tjera të rajonit, shërbimi i urgjencës në Shqipëri, sidomos ai publik, ka mangësi të shumta. Mungon personeli i kualifikuar. Autoambulancat. Pajisjet, si dhe një protokoll mbi menaxhimin e emergjencave. Duke filluar nga ora 19:30 e deri tani në qendrën e urgjencës kanë bërritur rreth 25 telefonata. Tek recepcioni operatorët u përgjigjen 10 telefonatave që mbërrin çdo ditë. Urgjenca me bravo, mbajnë shënim çfarë u është komunikuar dhe brenda pak minutave gjithçka është gati. Mjeku, infermieri dhe shoferi i ambulancës. Shumë telefonata, por vetëm 5 autoambulanca në dispozicion për çdo turn shërbimi. Ndërhyrja e parë për këtë mbrëmje është në shtëpinë e një 60 vjeçari që nuk ndihej mirë. Am ka kap 4 herë sot. Po. Am ka marrë ka 2 herë. Aha. Shumë me tension me stomak. Mirë kam qenë. Me stomak u vol? Jo, mos kam vujt. Kolitu? Nuk bëhej fjalë për një urgjencë. Madje nuk qe e nevojshme dërgimi i tij në spital. Të shkuarate. Miropafshim, gjithë të mirat. Miropafshim. Pak më vonë, një telefonat tjetër, por kësaj herë pacienti është një 80 vjeçar, i cili do të shtrohet menjëherë për probleme serioze kardiake. Jo të gjitha telefonatat që mbërrin në urgjencë përfundojnë me shtrime në spital. Por gjithsesi, ambulancat duhet të shkojnë tek pacientët për siguri. Dhe rezultati?
shumë telefonata, por i pak numri i ambulancave dhe i mjekve. Vënja në punë e shumë burimeve në njerës dhe mjete për nevoja krejtësisht të ndryshme. Për gjithë popullsinë e Tiranës, rreth 800.000 banorë, urgjenca ka në dispozicion 15 autoambulanca, që pa dyshim nuk mjaftojnë. Në fakt, kërkohet, domethënë është imperativ që të shtohet numri i automjeteve, por të shtohet edhe numri edhe personeli në dispozicion të shërbimit të urgjencës. Fluksi i pacientëve në urgjencën mjekësore Tiranë në një ditë normale është 70 persona kërkojnë ndihmë pranë institucionit tonë, ku 50 asistohen në teren dhe 20 asistohen në godinën e institucionit. Nuk janë të pakta rastet kur qytetarët abuzojnë duke i telefonuar urgjencës dhe që në fund del se bëhe fjalë për alarm të rem. Gjatë 6 orëve në qendrën e urgjencës së Tiranës kanë bërritur 4 telefonata të tilla. Njerëz të papërgjithshëm. Bën humor, shaka, gënjen, domethënë kuptimi i kësaj, kemi urgjenca, kemi smur, kemi problem për lagjet që çdo pronar shtëpie ka hekura, betona, domethënë janë bërë, domethënë sikur janë zotë rrugëve, adresat janë totalisht pasakta, hasin vështirësi nga më të ndryshmet, trafiku totalisht i rënduar me makinat pa numër dhe me gjithë ndihmën e madhe të policisë shtetit, të qarkullimit, prap hasim shumë vështirësi. Nga këtu nis kalvari i vështirë i autoambulancave dhe i gjithë sistemit të urgjencës. Një sistemi projektuar kur në Tiranë numëroheshin jo më shumë se 250.000 banorë. Sot fluksi i pacientëve që përballon qendra e urgjencës arrin në rreth 100 deri në 150 persona në ditë, me një rrezë mbulimi nga zona e Malit të Dajtit deri në afërsi të Durrësit. Çdo ambulancë ka aparatin e oksigjenit, ka defibrilatorin, këto pajisjet për imobilizim në rast aksidentesh, të shtohen autoambulancët, të shtohen mjetet, pajisjet, të shtohet kualifikimi dhe të jenë të pajisur sa më mirë autoambulancët me të gjitha aparaturën dhe mjetet e nevojshme që duhen për këtë punë. Shqetësim tjetër që është prezent në punën tonë është referimi nëpërmjet numrit të telefonit nga të sëmurët kronik, të cilët kërkojnë ndihmë pranë institucionit tonë. Ekipi në shkon në vendin ku kërkohet ndihmë dhe aty rezulton që i smuri nuk është rënd në nivel aq sa kërkohet ndihma nëpërmjet telefonit, por qëllimi i tyre është abuzues, sepse kërkohet të dërgohen në qendrën spitalore me të shfrytëzojnë automjetin ton për të dërgohen në qendrën spitalore. Një faktor tjetër është edhe dhënia jo e saktë e adresës nga ana e problemit e pacientit që kërkon ndihmë. Dhe këtu kemi hasur, megjithse shoferët janë mjaft të informuar, ne kemi zotrojmë hartën e Tiranës dhe informohemi shumë shpejt për vendin që ndodhet, por kemi pas edhe problematika të kësaj natyre. Një zgjidhje mund të jetë nëpërmjet instalimit të ekipeve mjekësore në pikat më të nxehta të Tiranës. Flas për trafikun, kur e kemi të vështirë të nisemi nga godina e shërbimit të urgjencës për në vendin e ngjarjes, mund të vendosen për shembull në zonën e kombinatit, në autostradë mund të instalohet një autoambulancë e pajisur me të gjithë mjetet reanimatore të ndihmës së shpejtë dhe me personelin mjekësor të kualifikuar në zonën e komunës së Parisit atje, dhe pastaj jepet ndihma e parë, bëhet vlerësimi të smurit dhe dërgohet në qendrën spitalore. Kjo mund të ishte një nëpërmjet instalimit të ekipeve të lëvizshme. Me sa jam në Djenin në zonën e Dajtit, është një autoambulancë e cilë merë rastet emergjente dhe i dërgohet në spitalin e Tiranës, qendrën spitalore. Një problem tjetër shqetësues që ka lindur është se qendra e urgjencës duhet të mirëpresë edhe pacientë që nuk kanë besim tek cilësia e shërbimit të ofruar nga qendrat shëndetësore të lagjeve. Njerëzit nuk janë të kënaqur me shërbimet e urgjencës që ofrojnë spitalet rajonale.
Të gjithi drejtohen urgjencës së Tiranës, duke përdorur autoambulanca thjesht si mjet transporti. Dhe mbushin shërbimet e spitaleve terciare që duhet të funksionojnë si qendra të kërkimeve shkencore. Si qendra kërkimi shkencor, u ka mbetur vetëm emri. Tashmë, ato janë shndëruar në poliklinika të mëdha, siç është qendra spitalore universitare Nën Tereza. Këtu, reparti më i populluar për sa i përket urgjencave është ai i pediatrisë. Gjatë 24 orëve paraqiten 200 deri në 250, shpesh edhe 300 pacientë të vegjël. Prindrit e tyre ndihen më të sigurt dhe i drejtohen kësaj qendre urgjence, pavarësisht se mjeku i familjes është i pranishëm në qendrën shëndetësore të lagjes. Por edhe në këtë rast, nuk mungojnë ankesat. Lagje në Komqeq që banojnë në rrethin e Tiranës, banojnë në Kukës. Rastisht u smut djali dhe erdha këtu për kontrol. Ne duam që të jem dy sportele që të kontrollojnë fëmijët, jo kash radhë madhe. Që në shëndetësorit Kukësit jam dy mjek që bëjnë kontrolën e fëmijëve. Dhe ka na rregull. Ka shumë rregull në Kukës. Se sa këtu në qendrën shëndetësorit Tiranës. Një nga problemet kryesore në përballjen e kësaj emergjence është mungesa e një protokolli që të menaxhojë dhënien e prioriteteve pacientëve. Ekspertët thonë se ka ardhur momenti i krijimit të një shërbimi kombëtar efikas të urgjencës, ku jo vetëm mjekët, por dhe zjarfiksit, forcat e rendit, duhet të stërviten për të punuar bashkarisht në rast emergjencash të rënda. Shërbimi publik i urgjencave duhet të funksionojë si ai privat ku ka përjashtime, por dhe shëmbuj të shkëlqyer të kësaj lloj asistence ofruar qytetarve. Nëse shërbimi publik i urgjencës ka në dispozicion vetëm 15 autoambulanca për rreth 800.000 banor, dhe një spital privat si ky disponon plot 5 mjete të tilla të pajisura më së miri me aparatura moderne të teknologjisë së fundit. Ne sigurojmë transport me autoambulancat tona që janë të mirë pajisura, janë si themi një mini reanimacion që është defibrilatori, që është monitori i zemrës, është respiratori ose frymarrje mushkërie artificiale dhe në të gjithë, po themi, territorin e Shqipërisë ne mbulojmë dhe sigurojmë transportin. Që nga kushtet e kubaturës së autoambulancës, domethënë ana fizike, teknike dhe aparatura, sistem kryesor defibrilatori dhe monitori për probleme të zemrës, që mund të jetë edhe një mini pacemaker për shtrëngullime të zemrës për probleme specifike dhe respiratori ose frymarrje artificiale. Domethënë një pacient mund edhe të intubohet ose të transportohet intubuar në ambulancat tona, bëhet fjalë për të sëmurë që janë shumë rënë. Domethënë janë gjithë pajisjet fjalës fundit, edhe mjekët që janë të mirë trajnuar dhe të specializuar për transportet të tilla. Me paraqitjen në urgjencë, që është një urgjencë duhet të theksojmë polivalente, pra nuk ka rëndësi në çfarë lloj sëmundje apo traume vuan pacienti, bëhet vlerësimi i tij dhe pastaj rekomandimi dhe vizita sipas specialitetit për kall. Koha e qëndrimit në këtë ambient që është i urgjencës është jo më shumë se 2 orë, 2 orë e gjysmë dhe pastaj bëhet vlerësimi. Mbas vlerësimit të rastit dhe kryerjes së ekzaminimeve laboratorike dhe imazhërike, atëherë vendoset dhe mjekimi. Por jo të gjithë kanë mundësi të përballojnë shërbimin e ofruar nga spitalet private, duke patur parasysh kostot e tyre. Qeveria Rama gjatë fushatës elektorale premtoi shërbim shëndetësor falas për të gjithë qytetarët. Do të shkoj të pyes mbi gjithçka sa thash ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Ministria që Beqaj drejton ka në program një projekt madhor lidhur me transformimin e shërbimit të urgjencës. Ministro Ilir Beqaj, benvenuto a Venevi di Vinci. Il tema della puntata questa sera è il pronto soccorso ha bisogno di soccorso. Il governo Rama e lei come Ministro della Salute è pronto a venire in aiuto del pronto soccorso? Faleminderit per zgjedhjen interessante që i keni bërë temës këtij diskutimi që lidhet me emisionin tuaj të ri dhe komplimente edhe për emisionin e ri. Në fakt, në programin e qeverisë për shëndetësinë, ne kemi përcaktuar se duam të ngrejmë shërbimin kombëtar të urgjencës. Pra, nëse do të përdorja fjalët e pyetjes suaj, nuk ka nevojë për ndihmë
duhet ndërtuar, sepse deri më sot ekziston i copëzuar, është kaotik, nuk ka një qendër të vetme të komandës edhe të kontrolit. Sigurisht, ka ndim të parë dhe urgjencë brenda gjithë qendrave spitalore, ka në qytete të trashëguar që nga sistemi shëndetësor i para viteve 90 urgjencë ku ti mund të telefonosh, a mund të japi një lloj ndihme, por praktikisht nuk ka një sistem të plotë të ndërtuar dhe ç'është më e rëndësishme, nuk ekziston një besim i njerëzve te kjo urgjencë, në kuptimin që pak kush mendon që kur ka një hall, ti telefonoj një numër i cili ka ekzistuar prej shumë kohësh dhe dërgoj aty ndihmën. Shqiptarët përgjithsisht jo vetëm kur ndodhin aksidente dhe trauma, por edhe për një kërkesë tjetër, sapo u vjen në mendje që kanë një hall, përdorin makinat e tyre në mënyrë shpeshherë edhe të parregullt nga ana shëndetësore dhe vrapojnë drejt urgjencës. Dhe praktikisht në Tiranë kemi dy pikat kryesore. O në qendrën Nënte Roza ose në spitalin e traumës ose spitalin ushtarak, siç kemi mësuar ta quajmë ne. Kjo bile bën që edhe aty të ketë shumë mirëngarkesë, sepse ne nuk kemi një rrjet të parë i cili ta vlerësoj urgjencën dhe pastaj në bazë të niveleve të ndryshme të mund ta prioritizoj aty ku është nevojshme. Prandaj u thash ka nevojë për një ngritje sistemi dhe ne e kemi në programin e qeverisë dhe praktikisht është një nga prioritetet kryesore me cilat duhem të merremi këto 4 vite. Vërtet, ne kemi premtuar kujdes shëndetësor për gjithë sipas nevojës, pavarësisht mundësive financiare të financuara nga taksimi përgjithshëm, por besojmë se për të arritur aty kemi nevojë për disa gjëra kryesore dhe një dintre tyre është dhe urgjenca. E para për të përmirësuar kujdesin shëndetësor, e dyta për të paksuar fluksin e panevojshëm drejt spitaleve, e treta për të na ndihmuar ne që brenda 4 vjetësh ta optimizojmë rrjetin spitalor të gjithë Shqipërisë, po për më tepër, unë besoj se një shërbim eficient urgjence do të ishte një sinjal pozitiv për investitorët e huaj, të cilët edhe nëse mendojnë që po të kenë një problem shëndetësor, mas 24 orësh apo 28 orësh do të shkojnë në vendin e tyre, po 24 orë janë këtu, po sidomos edhe për turizmin, edhe për turistët e huaj. Praktikisht, Shqipëria ka mundësi zhvillimi turizmi, ka rritje turizmi në mënyrë sporadike, por gjithë dimë që në verë, për shembull, nga qafa e Llogaras, për gjatë gjithë bregdetit jori, deri në Saranë, në verë, ku ka shumë turist, nuk ka fare presenze mjekësore. Secondo lei, il pronto soccorso è una priorità di questo governo? Absolutisht po. Domethënë, nëse do të flasim për ato çfarë ne kemi si prioritete, unë do ju thoja, kontrollin bazë shëndetësor për çdo shqiptar 40 deri 65 vjeç. Falas një herë në vit është shërbimi kombëtar i urgjencës, optimizimi dhe fuqizimi i shërbimit spitalor dhe rregullimi i tregut farmaceutik. Këto janë 4 kolonat kryesore ku ne jemi duam të zhvillohet këto 4 vjet dhe sidomos në 2 vitet e para të mandatit, sepse besojmë se nëse këto 4 kolona fillojnë zhvillohen në mënyrë solide, hedhin dhe bazat e sistemit të informacionit shëndetësor në Shqipëri, e kemi mundësinë që në vitin 2016 të punojmë për të ngritur sistemin shëndetësor, shërbimin kombëtar shëndetësor, cili do të jetë paguesi i vetëm i kujdesit shëndetësor në mënyrë që të jetë operativ në mënyrë të plotë në 1 janar 2017. Quindi c'è un problema organizzativo e un problema strutturale. Quello organizzativo si può cambiare. Può venire una persona e dice da domani non si fa più così, si cambia il protocollo, si cambiano le priorità, chi abita per esempio a Valona non può venire all'ospedale di Tirana e viceversa. Però c'è un problema anche di infrastrutture. Se uno paragona un pronto soccorso pubblico a quello privato, per esempio, la differenza è enorme. Quali sono i problemi principali? Quelli economici, innanzitutto. Sicuramente, ka shumë probleme ekonomike, por un jam i vetëdijshëm, në qofse nesër, dikush do të kishte gatin
gati thesin e parave për të fuqizuar sistemin kombëtar të emergjencës, nuk jemi gati që nesër se zita ta shpenzojmë, sepse ju thash, ju thoni me drejtë është problem organizativ dhe strukturor. Është organizativ, sepse nuk është gjithë hierarkia dhe skeleti, është strukturor, po pa dyshim, ne nuk mund t'i themi qytetarit që ka ardhur gabim në Tiranë, duhet të shkosh në Vlorë. Në qofë si a i vjen në një qendër shëndetësore, edhe për kodet shëndetësisë të hershme, do t'i japësh ndihmë. Do duhet kohë të ndërtohet besimi i qytetarëve që të telefonoj, por ne kemi filluar nga puna me hartimin e legjislacionit. Shpresoj të marim shumë shpejt, sepse është në fazë kontraktimi, asistencë teknike me financim të USAID-it për të përgatitur legjislacionin e nevojshëm dhe gjithë protokollet. Së dyti, do na duhet pa tjetër formim profesional. Kemi filluar kontaktet e para, po na ndimon Turqia, do na ndimoj Turqia. Ndërkohë, në programin që qeveria shqiptare ka me qeverinë italiane, pra të quhet konvertimi i borxhit, që është programi lidhur në 2010, ka një shumë të përcaktuar për vetëm projektin e urgjencës kombëtare. Sigurisht pastaj, do duhet një investim i ndjeshëm në të gjithë flotën e ambulancave që duhet kemi, në atrecaturat që duhet kemi këto ambulanca brënda. Nuk është investim i vogël, por besojmë se këtu po përgatitemi për të zhvilluar një partneritet publik-privat. Sepse nuk është vetëm problemi i investimit parë, është dhe problemi i mirëmbajtjes dhe i funksionimit të përditshëm të gjithë kësaj infrastrukture dhe gjithë tyre aparaturave jashtëzakonisht të rëndësishme. Përgjithsisht, sistemi publik në gjithë këto vite ka treguar se nuk është i zoti, nuk është i aftë të administrojë këtë përditshmëri. Dhe ne duam që me këtë partneritet publik-privat, disa vjeçar, investitor privat të ftohen, jo vetëm të investojnë, po pastaj edhe të mirëmbajnë përdit gatishmërinë e kësaj flotë, kësaj flote ambulancash. Sepse do të jetë e nevojshme, po ta bëjmë si shtet, do të duhet bëjmë një herë tenderin e karburantit, pastaj tenderin e gomave, pastaj tenderin e lubrifikantit, pastaj tenderin e oksigjenit. Hymë në një spirale tenderash të cilat nuk mbarojnë kurrë dhe sikur njëri prej tyre të mos bëhet momentin e dur, i gjithë sistemi nuk funksionon. Dhe ne nuk mund t'i themi, nuk mund t'i themi shqiptarëve, tash urgjenca nuk punon për 5 ditë sepse nuk është bërë tenderi gomave. Duam që këtë histori ta zgjidhim një herë e mirë. Prandaj, unë besoj se ne, brënda mesit të vitit, do të kemi përfunduar gjithë pjesën legislative, dhe brënda vitit do të kemi përzgjedhur investitorin, i cili do të marrë për sipër, pastaj bashkarisht të ndërtojnë në mënyrë afatgjatë gjithë të pjesë. Ka një pjesë të rëndësishme, të atë që quhet njësia e komandës dhe e kontrollit, sepse e rëndësishme është që kur dikush të shkojë në një rast urgjence, të komunikoj me qendrën e komandë kontrollit dhe në këtë drejtim të mund pastaj që ata ta orientojnë se ku duhet të shkoj tamam. Për shembull, ne kemi spitalin e traumës, ato që quhet spitali ushtarak, por pjesa, po themi, e banorëve të Kamzës, aty shkojnë dhe për çdo lloj urgjence. Aty shkojnë fëmijë verë dhe me diarre, edhe pse ajo është urgjencë traumë. Dhe sigurisht, mjekët aty do t'i presin. Nuk mund të thonë që shikoni se është gabim kjo urgjencë, do të shkoni në një urgjencë tjetër. Do duhet sistemi jon kapilar të mund të jetë më efektiv. Lei pensa di riuscire a cambiare questo sistema in quanto tempo e con quanti soldi? Perché se la parte organizzativa bisogna semplicemente cambiare le regole, nella parte strutturale ci vogliono i soldi, comprare le ambulanze, comprare le strutture. Dove sono i soldi e quanti soldi ha bisogno? Nuk është se kemi ende një vlerësim shumë të plot të kush janë investimet e nevojshme, po ne pak a shumë duke u nisur nga popullësia shqiptare, nga territori i Shqipërisë, nga rrjeti rrugor i Shqipërisë, duam t'i vendosim vetes, do të thot sistemit, objektivin që të arrim në zonat urbane brenda 15 minutash, në çdo kërkesë për emergjencë, dhe të arrim në zonat rurale, ku ka rrjet rrugor të asfaltuar, dhe këtu ka patur zhvillime dhe zhvillime do të vazhdojnë, brenda 40 minutash. Dhe nëse bëjmë këto dy element, ne do të kemi nevojë, unë gjykoj për jo më shumë se 130 ambulanca në gjithë Shqipërinë.
Ajo që do ndërtojmë deri në mes të vitit është edhe ku do të jenë të pozicionuara pikat, nga ku do të duhet të lëvizin ambulancat apo nga duhet të kthejnë të smurët. Kështu që investimi për flotën e ambulancave unë gjykoj që do të jetë diku në nivelin 7 deri 8 milion dollar. Investimi i parë. Së dyti është qendra e komandës dhe kontrollit. Ktu ka një projekt edhe më të madh të qeverisë shqiptare, i cili ndjek edhe zhvillimet që edhe ato që janë kushtëzime nga Bashkimi Evropian, edhe në rrugën e që Shqipëria ka drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, për të krijuar atë sistemin unik të emergjencës, apo ai që quhet numri 112 apo në Itali 112. Sepse ndërkohë dhe vet Italia këto vite, ashtu siç e dini më mirë se unë, ka kaluar nga 118-a vetëm për emergjencën shëndetësore, pra 100 diçka, po kalon drejt 112-s, që është emergjenca nacionale për çdo gjë, sepse ky është një, le të themi, kushtëzim edhe nga Brukseli. Ndërkohë çfarë kanë në Shqipëri? Me sa di, sepse është një projekt i madh që e drejton Ministria e Brendshme, sepse ajo është kujdestari i emergjencave civile në përgjithësi. Pajisjet e kësaj qendre komande dhe kontrolli mendohet të financohen nga një projekt i Bashkimit Evropian, ndërsa softueri i gjithë kontrollit, me sa unë kam informacion, mund të merret dhurat nga qeveria italiane, sepse ajo vetë, kur bëri, le të themi, integrimin e 118 me 112, me sa kam informacion, ka shpenzuar edhe 40 milion euro. Ai software është pronë e qeverisë italiane dhe qeveria italiane është e gatshme të na jap neve si dhurat për ta bërë këtë sistem. Kështu që nuk bëhet fjalë për investime shumë të mëdha, po ajo që është e rëndësishme janë kostot e mirëmbajtjes. Aty shpeshherë ne çedojmë dhe prandaj kemi zgjedhur që ta financojmë nëpërmjet një partiteti publik-privat, por duke qënë të vetëdijshëm që çdo objekt apo subjekt i cili krijon në jetën e përditshme eksternalitete negative kundrejt kujdesit shëndetësor, do duhet të angazhohet më shumë financiarisht. Thash diçka kështu të madhe, por le ta bëjmë më të kuptueshme. Sot në Shqipëri, nëse një automjet bën një aksident dhe rrezon një pemë, policia nuk t'i jep dokumentat nëse bashkia nuk merr rimbursimin e kostos pemës. Ty mund të bësh një aksident, është i sigurt që ne kemi marrë përsipër dhe me emergjencat kombëtare, me urgjencat kështu është edhe çu ka qenë edhe përpara, që ti shkon në spital dhe sigurisht trajtohesh. Trajtohesh falas, pa jo kushton. Dhe dikush atë kosto duhet ta marrë më shumë përsipër. Apo ne kemi raportime që aksidentet rrugore shkaktohen sot dhe nga përdorimi i telefonave celular, është e ndaluar, gjobitesh, po vazhdojnë të raportohen aksidente, atëre, derisa telefoni celular dhe përdorimi i tij na krijon de facto një eksternalitet negativ në sistem, do duhet që ky që krijon këtë kosto të marrë përsipër dhe më shumë përballim të këtyre kostove. Lei ha citato l'Italia. In Italia quando si arriva a un pronto soccorso c'è un protocollo, codice verde, codice giallo, codice rosso in base alla gravità del paziente. Qui io questo non l'ho visto accadere. Questo per esempio crea delle situazioni dove praticamente tu hai un medico qualificato che deve occuparsi di un paziente che non ha niente. Poi magari arriva un paziente che è davvero grave, ma in quel momento il medico è occupato. Cioè è anche un problema semplicemente organizzativo. È un problema organizzativo, poi è, le temi, professionale dhe shkencor. Dhe kur ju thash që po marim asistencë teknike, kjo asistencë do na shërbej edhe për të ndërtuar protokollet dhe duke i caktuar me ato nivele gjithatë ju, do ta përcaktoj me numra apo me ngjyra, këtë ditë pas e një zgjedhje që do ta vendosim sipas asaj që do të këshillohemi. Quindi lo farete questo, ci sarà nella riforma. Senta, është domosdoshme, përndryshe nuk kemi bërë asgjë. Prandaj u thashë duhet ndërtuar edhe sistemi, jo vetëm thjesht investimet. Senta, in questo progetto di investimento, se i soldi poi arriveranno, c'è per esempio anche l'addestramento di personale paramedico che può occuparsi appunto della prima linea di difesa del pronto soccorso, cioè non ci deve essere un medico specialista subito all'entrata. Po vendosim një bashkëpunim efektiv me Turqinë, kemi bërë një pjesë të shkurtër me një grup 15 vetash para 2 javësh, do të vazhdojmë me grupe më të mëdha dhe më afatgjat edhe gjatë vitit dhe vitit në vazhdim. Ndërkohë që po përpiqemi që në përzgjedhjen e teknologjisë
duam që, sepse sot, për fat mirë, teknologjia, si namos ajo e, e telekomunikimit mobil, na jep shumë avantaje, në mënyrë që, kur shkojmë diku, edhe me pajisjet thjeshta, të marim të dhënat më minimale për gjendjen shëndetësore të pacientit, dhe t'ja transmetojmë qëndrës, në mënyrë që, pa mbritur i smuri, të mund të dijen 2-3 indikacione, apo 2-3 parametra vital me cilita i po paracitet në qendrën e urgjencës. Senta, io ho avuto anche l'impressione, facendo un po' di giri con le ambulanze, che molte volte queste ambulanze e i medici che sono a bordo vengono richiesti per delle cose che non sono delle urgenze. Come si può cambiare questo tipo di mentalità anche che lei ha ben descritto, no? La prima cosa che fai è chiami il pronto soccorso e poi noi abbiamo seguito un'ambulanza, per esempio, che di notte è dovuta andare fino in un quartiere di Tirana per fare una piccola ricetta medica e sentire i polmoni di un paziente. Per questo non c'è bisogno di un'ambulanza, non c'è bisogno di pronto soccorso, basta un medico di base. Është vërtet, dhe praktikisht nga njëherë kemi dhe vetëm ambulancat, po ndërkohë sot modelet moderne tregojnë që për gjërat tila, mjeku mund të shkojë dhe me një automjet shumë të vogël. Apo për shembull ne kemi parë me shumë interesante eksperjenca e Stambollit. Në fakt Turqia ka bërë revolucion në shëndetësi këto 10 vjet, ka bërë një revolucion sidomos në sistemin e urgjencës kombëtare, madje ata sot kanë kapacitete të fuqishme dhe edhe për të përballuar emergjenca të mëdha, tërmete etj etj, por në Stamboll sot urgjenca është vetëm motor. Sepse në trafikun e madh, momenti i parë është shumë mirë. Trafiku është un problema. Abbiamo visto anche noi oggi. Është shumë mirë një kontakt i parë i një mjeku, i një paramjeku apo një infermieri, sesa ti ta marrësh të afërmin tënd, ta mbypësh në mënyrë të parregullt në një makinë dhe ta nisësh për në spital. Kështu që e gjitha kjo është pjesë e kësaj piramide që po duam të ndërtojmë. Lei mi ha ben spiegato che cos'è la sua idea di pronto soccorso ideale. Ma quanto di tutto questo può diventare realtà? E in quanto tempo? Unë synoj që në fund të vitit të ardhshëm të jetë gjithë funksional. Pra në fund të vitit 2015 të jetë gjithë funksional. Quanti soldi vuole per farlo funzionare? Nëse ne do të ndërtojmë një partneritet publik-privat, do të duhet që ai që do të marrë përsipër investimin të paguhet me numrin e urgjencave që do të shërbejë gjatë një viti, por po t'i japim një horizont kontrate 5 deri në 7 vjeçar, sa që lejon dhe legjislacioni jon, nuk na duhem shumë para, por do të jenë me parat e buxheteve vjetore, sepse brenda tarifës së një shërbimi urgjente që ai do të kryej, do të jetë edhe amortizimi i investimit fillestar që do të duhet bëj. Senta, lei vede, per esempio, come in Italia la possibilità che dei medici del servizio pubblico statale possono anche in alcuni orari della giornata lavorare per un servizio privato che magari paga di più e quindi dividersi fra i due lavori, fare una parte, diciamo, pubblica e poi eventualmente fare un lavoro accanto privato dove possono guadagnare di più? Kjo ndodh për ditë shqiptare sot. Por i pa rregulluar. Ju përpiqet u përpoqet sot një eksperiencë në Itali ku është rregulluar, te ne është ende e pa rregulluar. Lo volete regolare? Duam ta rregullojmë, megjithatë për sa kohë ne jemi të vendishim që ende sistemi jonë publik nuk është në gjendje të plotësoj shumë nevoja, nuk duam të ambysim frymën investimeve private, sepse duam të i konsiderojmë komplementare. Ajo ama që është domosdoshme të bëjmë në mënyrë rigoroze, është që nëse dikush do të punoj privat, duhet të punoj pas një orari caktuar, por sidomos, dhe këtu duam të ngulemi fort, jo në kushtet e konfliktit interesit që ti thot njerëzve para dite, këtu në mungon, këtu s'ka pajisje, këtu s'ka barna, hajde li mas ditës, ati është një më i mirë, etjere, etjere. Ministro Beçaj, grazie per essere intervenuto a Veni Vidi Vinci e spero che né lei né io avremo mai bisogno di un pronto soccorso albanese o italiano che sia. Faleminderit për mundësin për të komunikuar, sigurisht nuk i uroj mas kërkujt këtë nevoj, po deri sa ndodhë për ditë, do të thotë që jemi gjithë të ekspozuar për para këtyre mundësive, së do mos ju me profesionin e gazetarit, jeni akoma më shumë të ekspozuar. Megjithatë, ne do të përpiqemi që të fillojmë të bëjmë diçka që këtë sezon vere. Unë ndjej që këtë sezon vere, sidomos në pjesën e zonave ku ka përqendrim turistëve, do duam të jemi më shumë prezent edhe me urgjencë. Grazie. Faleminderit. Alla prossima. Faleminderit.
Vini, vini.